Mirja ku jemi në studio tani për të Jo keq. Jo keq, mirë do të ishte në fakt në këtë situatë të vështira të shkojë diku dhe kush e ka mundsinë vën shumë mirë edhe largohet nga kjo situatë që duam të tërë të shpëtojmë, por që në fund fundit kush ka detyrim dhe duhet të jetë në punë apo të përballojë jetën e tij familjare dhe ka zgjedhur të jetojë në këtë vend, do të përballet. Familja vjen me ca përgjegjësi, Olona, ç'ke shëpun. Megjithatë për të kthyer në normalitet zonën sotrin të hënave, ne kemi Merita Haklen këtu në studio, producenten ekzekutive këtu për të folur pak për politikën, siç bëjmë çdo javë dhe këtë javë. Do ta ftojmë Meritën edhe ajo ka qenë këtu me ne gjatë gjithë kësaj kohe. Për pasqyruar këtë lajm edhe ju e dini fokusi ka qenë jo tek politika, por tek tërmeti dhe pasojat e tij. Megjithatë, me Meritën do të mundohemi që të shikojmë se çfarë ishte politike në të gjithën këtë për aq sa mundemi. Merita, mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, Merita. Në fakt, natyrisht vëmendja kryesore është tek njerëzit që kanë nevojë të pastrehet dhe besoj aty jemi të fokusuar gjithë, por është duket e pashmangshme për të mos komentuar pak edhe këtë qasjen që kryeministri Rama ka me media. Duket sikur media është shkaktari i pratjes së panikut, media nuk po ndihmon shqiptarët që ta kapërcejnë këtë situatë dhe duket që kryeministri është goxha i zellshëm për të marrë me këtë temë. Është shumë i zellshëm madje edhe të postojë edhe në Instagram foto apo postime nga më të ndryshmet që sinqerisht më duken pak të pavënta në këtë momente. Ti si e shikon? Nuk ka dime për çfarë po flet, me thënë drejtën. Jo, janë nuk ka asgjë të keqe sepse rritet sociale janë po unë ndjek se ndjek edhe anën tjetër. Çfarë ka pasur? Jo, më bën përshtypje sepse postohen momente, takime, a thua sikur jemi në një fushat zgjedhore dhe jo sikur jemi aty për të ndihmuar njerëz. Dhe ndoshta është pavënta. Që Instagrami vazhdon punën normale në okay. Megjithatë, realisht mua më vret sa herë flet kryeministri dhe thot fjalët më të papërshtatshme për këtë situatë, për mënyrën se si media ka reaguar, për mbulimin e kësaj tragjedie, sepse detyra e medias është që të ndodhet në vendngjarje dhe të raportojë nga vendngjarja. Por më tepër, kryeministri nuk ka as pak të drejtë të ti drejtohet medias në këtë mënyrë, pasi mund të themi që vetëm dy ditët e fundit qeveria ka filluar të gjejë diku veten dhe të angazhohet dhe të jetë edhe deri diku e gatshme për median, po jo për të dhënë informacionet utilitare që në çdo moment i duhen medias për t'u përcjellë qytetarëve dhe nuk media nuk i ka për veten e vet. Dhe ndërkohë që un e kujtoj shumë mirë dhe e kujtoj edhe me dhimbje se si të paktën dy ditët e para të tragjedisë ishte vetëm media që ekzistonte, që raportonte, që domethënë sigurisht qeveria mund të thotë isha e papërgatitur, po media çfarë përgatitje kishte? Për mbulimin e tërmeteve, ku përgjinja më e madhe gazetarve ka një moshë fare të re në raport me edhe me përballimin e fatkeqësive të tjera që ne kemi pasur. Dhe përsëri gazetarët kanë shkuar, kanë raportuar atë çfarë po ndodhte aty. Ku ishin ekipet shqiptare, si erdhën ato, çfarë bën ato, nuk punohej me ekskavator për shkak të situatës së rëndë dhe mund të kishte thellim të tragjedisë dhe këtë e raportoi edhe media se ekipet shqiptare po punonin me duar pikërisht për shkak të kësaj dhe këtë e raportoi edhe media. Dhe më pas media raportoi që erdhën ekipet kosovare, që erdhën ekipet e vendeve të Bashkimit Evropian, në Franca, Gjermania, Itali. Po çfarë mendon ti që çfarë bezdis kryeministrin tek puna e medias? Ne dimë që media ka bërë një punë shumë të mirë, ka raportuar, ka pasqyruar. Kjo është një, po, ky është një tmerr, ëh, sepse ai kërkon të dijë që ju duhet të shpërndani energji pozitive. Faleminderit shumë, energjitë pozitive i shpërndajnë animatorët në për ditëlindjet e fëmijëve, a ku diun se çfarë, klonët, nëse duan. Po media nuk është aty për të shpërndar energji pozitive, është për të pasqyruar realitetin siç është, ëh, i fton ashtu siç është. Dhe realiteti është që një tërmet ka rënë, 51 njerëz kanë vdekur, që banesat e tyre ishin quajtur të banueshme, që përgjigja nuk ka qenë në kohë nga ana e gjithë strukturave shtetërore, jo për të vënë gishtin këtu aty, po ky është realiteti i asaj që ka ndodhur. Ka ndodhur një tragjedi dhe të shpërndash energji pozitive në një tragjedi nuk është detyra jonë. Ne mund të shpërndajmë solidaritet, mund të bëjmë thirrje për bashkim, që njerëzit që ndjehen më të qetë edhe të mundohemi që të flasim me shkencëtarët në mënyrë që të pasqyrojmë atë që situata. Ne kemi qenë në mënyrë të vazhdueshme. Por ne nuk kemi zgjatim i qeverisë së Shqipërisë. Dhe nuk kemi një marrëdhënie me ta siç po e kërkon, siç po e kërkon ai. Çfarë po kërkon kryeministri? Konkretisht, arrin ta kuptosh ti si ke shumë përvojë në media? Ne theksuam edhe një herë. Çfarë kemi bërë neve gjatë të gjithë këtyre ditëve ka qenë një raportim i mirëfillt dhe mjaft i kujdesshëm i gazetarëve tanë.
sigurisht çfarë del në media dhe është efekti viziv, është efekti i fjalës që thuhet, por maturia për të gjithë këtë gjën ka ekzistuar. Unë nuk marë përsipër që të justifikoj edhe në një media të caktuar që mund të ketë egzageruar diku apo një tjetër, këtë duhet, po, duhet ta, këtë përgjegjësi duhet të paktën për në të ardhmen ta kenë të tjerë. Nuk, dhe më thënë, si në çdo sektor tjetër, edhe media ka problematikën e vetë. Por media, sidomos në terin informativ nga ana e qeverisë, të paktën 2-3 ditët e para, nuk kishte se çfarë të bënte tjetër përveç se të shkonte, të raportonte dhe të thoshte atë çfarë po shifte me sytë vet aty. Nuk kishte ti një mbështetje nga ana e qeverisë me informacion zyrtar që gazetari që ishte në raportim në teren të thoshte që po, situata është kështu, po nga qeveria thuhet që do bëhet kjo. Energjin pozitive, shpresën për menaxhim të mirë që viktimat fatkeqësisht shkuan në 51 dhe vazhdojnë, domethënë, të kemi problematika me të lënduar që 3 janë jashtë vendit dhe shpresojmë mos të thellohet më tej bilanci. Por sido trajtohen le të themi ata që po transportoheshin nëpër spitalet, plagosurit, pra gjithçka, një informacion që kërkohej në momentet kur gazetarët ishin duke raportuar për çdo detaj në terren, për të gjithë këto element të kësaj tragjedie, në 2-3 ditët e para qeveria nuk ekzistonte, nuk kishte një mbështetje ti institucionale nga ana e qeverisë që të përcjellej pikërisht këtë shpresën, këtë le të themi kapërcimin në disa ditë të tragjedisë sepse as qeveria vet nuk po e kuptonte se ku ishte. Ne pam kryeministrin i cili prandaj nuk është një prezantim me ky qendrim kur flet kryeministri për media kriminale. Do vetëm ta nënvisoja këtë se kryeministri pati shumë dalje, ka qenë në media vazhdimisht, por edhe në RTV, në televizionin që kontrollon po ai me kameramanët e tij, kudo që kryeministri ka shkuar me kamerat e tij. Po. Dhe parë që është ka tentuar të përqafojë banor këtu atje dhe pasaj është përballur me edhe me irritim nga anë e tyre, dikush i foli për rena, ky i tha unë s'di me rrejt, andaj këtë dhe vjen një moment që kryeministri pasaj shtynte tutje këta. Mirë, zoti, okay, edhe vazhdojmë me te. E pam që edhe me banorët nuk ishte në, po themi, në këtë harmonin plot dhe nëse nuk i shkonin mbas fijes në atë që ai donte të komunikonte pastaj, kryeministri thotë mirë ti bëj çfarë dush, unë do të kthem te dhe u kthente shpinën edhe vetë të prekurve nga tërmeti. Kryeminist Edi Rama është në tipologjinë e vet, në karakterin e vet si kryeministër, si një njeri që takon qytetarë, që do të thotë nuk pritet një Edi Rama ndryshe, pavarësisht se në komunikimin në rastet e tilla duhet jetë më i përmbajtur, mendoj unë, do të thotë edhe dalja e tij e parë që ishte me një video selfie pas një dere që mua më dha përshtypjen se ishte ulur diku dhe po jepte një mesazh. Nuk ma jepte atë liderin që po tregon për kujdesjen, po jep mesazhet e forta të shpresës dhe ndërkohë ka filluar dy ditët e fundit që i bën një thirrje gati të dëshpëruar Lulzimbashës që të ulet në tavolinë me të, po për çfarë? Do të thonë çfarë i ndihmon Lulzimbasha që ulje në tavolinë me Lulzimbashën për këtë, për të dhënë këtë mesazhin e solidaritetit? Jo, këtë mesazhin mund ta kishin dhënë deri në këtë ditë. Për ditë me radhë, për vite me radhë, për mënyrën se si duhet të qeveriset në këtë vend, se si duhet të bashkëpunojnë me qytetarët. Ne kujtojmë gërdecin edhe rrajnë e shpatullave që i bënte Berishës zoti Rama mbas tragjedisë së gërdecit, ku 26 vjet humbën jetën. Dhe ca njerëz më komentojnë nëpër rrjetet sociale që këta duan ta mbajnë njëri tjetrin në kohë të vështira, që herë unë, herë ti, edhe... A ishte, për mua, ai moment në tragjedinë e gërdecit ishte një moment njerëzor. Dhe më pas ndryshoj pikërisht edhe për shkak të këtyre kritikave, përfunduam që të kemi protesta në rrugë, deklarata radikale për tragjedinë e Gërdecit, që ishte gjithashtu një tragjedi shumë e madhe, humbën jetën në Mosgaboj 25 persona. Dhe edhe të tragjedia tanishme, më dhënë, Lulzimbasha ka treguar një vetë përmbajtje shumë të madhe, duke shmangur dozën politike të adresimit të gjës. Përgjegjësia është 30 vjeçare për çfarë ka ndodhur dhe si është si është ndërtuar. Kush e ka dhe si e ka përgjegjësinë? Ajo çfarë mua nuk më pëlqeu dhe nuk më la shije të mirë ishte një lloj përpjekje për të thënë që ndodhi çfarë ndodhi në 30 vjet dhe tani ne do fusim në burg kush gabon tani e tutje. Këtë përshtypje më dha
me deklarata para dy ditësh e kryeministrit që kërcënoi më burg, por kishte një deklaratë kur thoshte që po të kthehemi në kohë do kishte ndodhur e njëjta gjë, edhe nëse do të na jepte. Për tërmeti si amnistie për çfarë? Të paktën kështu lexua dhe qofshim gabim, qofshim gabim, sepse normalisht besoj edhe ekipet e hetuesve ti je në një situatë me viktima. Duhet kishin qenë në terren edhe ata. Në matjen e perimetrit të banesave, do të thonë këto janë elemente shumë teknike, po duhet të ishte kushdo nga shteti në terren për të parë pjesën e vet. Kush ka ndërtuar, si është ndërtuar, çfarë ka ndodhur. Nëse banesat dëshemben, a është bërë ky verifikimi para shembjes për të gjithë këto element sigurie në mënyrë që organet e hetimit dhe të veprohat. Do të thonë janë një sër elementësh që merit në fund, duke qenë se e prek e pak edhe qendrimin e Zotit Basha. Ka shumë nga ata të cilët mendojnë që duhet të jetë më i ashpër me Ramën në këtë moment, dhe që si thua, duhet t'i japi Ramës atë goditjen e fundit pikërisht tani. Por shikojmë që Zoti Basha është pak më i tërhequr, ndërkohë që Zoti Berisha ka qenë dhe ai goxha i ashpër në lidhje me Ramën për mënyrën se si po menaxhon situatën. Ti si e mendon, është ky moment që duhet shfrytzuar politikisht nga Zoti Basha apo do të shfrytëzohet ndoshta mbasi edhe kur situata tjetër pak më e qetë? Zoti Berisha është në vazhdimsinë në linjën e tij, në vetë denoncimin e të gjitha situatave që i vijnë dhe ai poston në rrjetet sociale. Reagimi i Zotit Basha ka qenë normal, domethënë për këtë lloj tragjedie, domethënë do ishte një dozë shumë e tepërt artikulimi i fortë politik për të parë domethënë gjën dhe është vlerësuar më së shumti ky lloj qëndrimi, pasi nëse do bënte një deklaratë politike, do kishte një reagim edhe më të fortë, masiv, që po e keq përdor tragjedinë. Ndoshta pak më vonë mendojnë që kjo do të jetë një armë, mënyra se si po e menaxhon. Zoti Basha pati dje një takim me ekspertët më të mirë të fushës, nga nga ndërtimi tek sismologjia, tek gjeologjia, dhe ishte një takim realisht me emrat që kishte, duke sigurisht komiteti paralel i tulet ndalen vetëm një sekond se jemi në limit të kohës, por duket sikur Zoti Basha po bën një qeveri të dytë, po themi, ose po sillet si një kryeministër në hije, një kryeministër në ardhje. Po themi, kjo ka qenë të paktën një teknik ose kjo është perceptimi që merret. Je dakord me këtë? Të lekë perceptim dhe ne para një jave që e mbaj mend konkretisht çfarë ishin duke të folur të hënën e kaluar para tërmetit smergon një ditë para tragjedisë. E mbaj mend domethënë për çfarë betejë të paprecedent ishin duke folur mes presidentit dhe kryeministrit, dhe po thoshim që Zoti Basha ka një sjellje tjetër, është tjetër. Është një gjë pra nuk po bashkohemi Ilir Metën në luftën e vet. Është një gjë e filluar në kohë, madje edhe Zoti Meta ditën e tragjedisë kishte pak të vështirë, e vazhdonte ta ruante inercinë atij reagimi, duke thënë që ja unë paralajmërova, ja ju thash, keni kujdes, bëjeni thirrje, domethënë diçka që filloi ta maturonte në ditët në vijim. Zoti Basha po bën në një sjellje shumë normale për momentin, se si do ta ruaj strategjinë që edhe për të mos rënë prej atij kurthi që thon po e tërheq Rama për ta për t'i dhënë dozë politike tashmë gjës që ja un po e thras në tavolinë, po ai nuk po vjen, po pse nuk po vjen, se ne duhet jemi bashk. Më thon pyetja është çfarë do bënte Zoti Basha në tavolinë me Zotin Rama. Tashmë Zoti Basha tha që un do mbledh mendimet nga ekspertët dhe do t'i paraqes. A do ja çojnë në tavolinë Zotit Rama për politikisht është duke bërë gjën e durr. Mirë. Faleminderit. Është Merita Haklaj, zotrinë që na ndihmon të kuptojmë se çfarë është politika në këtë situatë as pak zakonshme. Ne do të kthehemi shumë shpejt me të tjera këtu në ditën e jonë.